Bese, po nuk është vetëm Boli që shikon ëndra. Se ka të tjerë që shikon ëndra. Ëndra shikon... Edhe Qurçka, ëndra shikon. Qurçka. E be Qurçka, po ku je, be Qurçka? E be Gonke. Ku je t'jo? A që më je ber gango fare o të më në sames? Jemi në napsot. I teri vetja kështua? Po kontrolo, po të dua shku të dua si i teri original. Ore më qafshtë të pjesë, qa kundra dirë se përdor? Pe ja provoj, hajde, po e gjete. Shiko, Gonke, po je shtohu në vend të lik me siguri, se unë përdor grasa, s'ka mund që të bjerer të asja. Po duke shë prandaj se unë thash që shkjo oficin këtu a fërmeje. Jo, më vla, unë s'mba jetë. Po, kokë me qa ke berë flokët te? E shiko, sot i bera me sapun se me mbarovi gjelin bremore. Ashtu, po mirë, futja në njëri dhe me lakë. Po, ëndra ke para. Shikon, të përqen Tirana këtu me femra, me të tëra, kështë të kuptan apo jo? Edhe ti me Tiranën? Po qa të bëjmë? E prishe e punën ma Gonke. Po leo se nga ka ardhur këtu Tirana. Tirana? Po gënje këta jo mua. Ike! Ma, do më tregoje Gonka mua Tiranën. Po se di unë që është Tirana? Me gjithë se nuk e kuptoj e farë. Se marrveshë që bëhet kështu. Unë nisa nga fshati se thashe do gjej metropol këtu. Po këtu jo metro, po asë centimetro nuk e ka, po ju themon. Varfëri e madhe, në fakt të mbajnë të tërë Tiranësit me të madhë, po janë të keputur fare në gjunjë bie. Dalu një shkreti të shikoj rinin e Tiranës, kur i shikoj të tërë ca verdhacu këtë ollet e gjatë për faqe të zezë si misri pa u janë të tërë të rinisore. Me vjen keq kur i shikoj ashtu të pa veshur e të pa ngrenë, dalun, shikoj e djemë të me gjingse të grisur a copë këtu në gjuri, gjyna nuk e ka në të blejnore, u del ku pe gjurit si televizor digital, po ju them. Pa le po ta kthesh kokën ambra, pa ju del me ndër prapanica si kungur ju del. Pa unë nuk marrë vesh, le që s'kan lek të blejnë, pa nuk kanë as një gjilpere për të qepur, pa mbalosin ju aty një arnë të regulloj, ta mami të mos e kini të qarë. Se në fakt neve arnat nuk na janë darë si me zogun, si me enverin, e si tani në demokracion. Po në njëre me ndojme dhe them se nuk e kanë nga Fukaraleku, po nuk e di në të hanë avasen si neve në fshat. Dhe në tërnatën, në përklupe e bejnë leka të bythë, edhe pasaj s'ka në leka për të ble robat të sakta. Edhe vetë meshkujtere, po dhe femra. Po në fakt femrat që përmenda se mua me këput e të shpirti për ata. Dalë dhe i shikoj se janë me keqe djemtare. Me 1 metër bas me të shkretat bejnë 3 pale funde. Më po se mervesh ku fillon e ku mbaroni shkreti fund, s'duket fare po ju them. Pale këto bluzat që ju hynë në ujë edhe fap u del kërthiza për jashta u plevito se të fare kërthiza. Ma janë në kështu femrat? Me kërthizë për jashta tëftor, po më vjen keqore, se me këtë kërthizë tëftor do juftojnë ko që e vete do ngelen pa pjell do ngelen të shkreta. Po pika femrave, pikave dhe meshku që do martojnë me atore. Femra të keputur afare, s'ka në 2 leka për të blerë të mbathurat të sakta, po më blejnë ca breçka me ripa këshu, që të them si lisë e keputës. Po si, ore... Nuk e ka kapë se në botë që ti kapë kur i ndenë, a ishte holla janë, qalla fos. Se ta aman për femrat e Tiranës ka dala jo shpreja e urtë pa brek në bythore, mas më tregoni mua ju. E di unë. Ja më me një shambullin tim, unë me 5.000 leka vajta në gabi, shiko si janë veshur për mrekullia, po ta si vërteti kam një qik të përdorur, apo si kam të grisura si kita të Tiranës. Po, kot la fos, nuk ju i një aqen bra pa bote, sa këtu nuk ashtë të shpikur e kur i e kurosjes akoma. Ti shikosh të tërë zhubra s'ku kanë fjetur në qipit e kashtës. Po këto ikin e vinore, se të keqen e pash kur vajta në një dyqan në robas, po ju them. Vajta atje, lexoj tabelën ishte gabim, thoshte butiqve, do me thënë në butik. Po në fshat butik i themi vendit ku mbaj me vazot, butet, salqen, domatet, po thashe hajde më pa e kaloj me punë në Tiranë. Hyra brenda mora një pale gjingse të grisura, se s'kishe leka, isha në qikollë, thash, po marrë këto se do jenë më pak. Vajta ti provonja, ku lexoj një tabel, thoshte, kujdes, ambienti survejuar nga kamerat. Te më në SMS tash do na filmojnë në gollomesh, do na nxjerrin në për celulare, lakuricës, do na i futin. Ma bena ata në thash.
I provova duke umbuluar, e pashe mirë me rinin, një t'i hequr prap duke umbuluar dhe shatimet, edhe vajta e dhashe cicës 5.000 lekë. A mo të shkini, ua! Po kishe frikë, mo qarë ka këtu, i dhashe shqitësen 5.000 lekë, që thoni me, kur me thotaj ma tundu. Po shtë tunde, mo të tundë që aty me gjithë butiki, thash, këtheme me kusurin se s'kam ko do iki. Jo më falta, jo se kjo është të baksisi që më këdhen mua. Well, po pëse me këto sa bejni, thash unë, nuk bejnë shumë, me thash se tani jemi në ullje sezoni, 250.000 leka. Vytemën e zemës thash 250.000 një palëreçka, por me 250.000, jo vetëm fshatin tim, po vesh tërë fshatarët e prefekturës, po ju themore. E një t'ja len në dere, i thash ta gëzosh pantalonat, te gëzosh butikun, te gëzosh edhe Tiranën edhe ika se nuk e dua.